Përshëndetje. Komiteti i ekspertëve në lidhje me menaxhimin e pandemisë COVID-19 në mbrëmjen e sotme diskutoi dinamikën e zhvillimit të situatës epidemiologjike të infeksionit SARS-CoV-2 dhe të sëmundjes COVID-19 në Shqipëri, në rajon, në Europë dhe në botë. Natyrisht, duke u mbështetur në indikatorët që i monitorojnë këtë situatë. Në vend vazhdojnë të mbeten nivelet të larta të infeksioneve që vihet re kjo në numrin e rasteve të reja ditore, vihet re në thirrjet e urgjencës, në numrin e të sëmurëve të ushtruar në spital dhe natyrisht edhe në numrin e jetëve të humbura. Por do të thoja që javën e fundit, siç e keni parë në ato raportimet tona të përditshme, kjo situatë ka mbetur e qëndrueshme. Për të ditur se si është numri indikatorëve dhe si ka ndryshuar situata këto dy javë, ftoj këtu profesore Shalbana Fison, drejtoreshën e Institutit të Shëndetit Publik. Atëre, situata epidemiologjike dy javët fundit ka pasur ndryshime të ndjeshme. Si pas treguesve kryesor, ose si që ne i quajmë indikatorëve, ajo paraqitet si më poshtë. Rastet të reja ditore për javën e 38 ka pësuar një ullje në fakt, mesatarisht 827 nga 861, totali rasteve aktive ka pësuar një rritje në 12.725 nga 12.700, që i korespondon një incidence 458 për 100.000 banor. Numri totali bashkive të prekura është 51, edhe kjo shifër ka pësuar një rritje, përqindje rasteve të konfirmuara si pas zimis, mbetet femra 52% dhe meshkuj 28%, mesatarja 14 ditore e rasteve të shtruara është 195, shtrimet në reanimacione mesatarja 14 ditore është 22, ajo që ne quajmë case fatality rate, pra numri i humbjeve të jetës për kundrejt infekcioneve është 1.6%, pozitiviteti të mostrës ka pësuar një rritje është nga 11.1% në 16.9%, incidenca dyjavore ka pësuar një rritje 423 për 100.000 banor, grup moshat më të prekura mbeten 65-74, të ndjekur ato nga grup moshat 55-64. Pa diskutim, për post të gjithë përpjekjeve të bëra në raport me testimin, implementimin e masave, vaksinimin mbetet një aspekt kryesor i punës sonë. Deri tashti, totali dozave të aplikuara është 1.665.590, me një dozë janë aplikuar 923.771 qytetarë, me dozën e parë dhe të dytë, pra vaksinimi total së shtemine, është 721.819. Mbulesa vaksinale mbetet me një dozë 22%, 33% me dy doza. Sot ne kemi një seri, kemi sjell për paraqitje dhe një seri grafike shumë të rëndësishëm që e bëjnë shumë të letë për të kuptuar ku qëndrojmë me çështjen e vaksinimit. Kemi rrethe të cilat kanë shkuar përpara me vaksinimin, siç mund të jetë Gjirokastra me 73%, Delvina 71, Përmeti 63, duke zbritur jemi te Pelen 61, Puka 59, Kolonja e kështu me radhë. Gjithsesi e rëndësishme është të theksohet se po vijojnë vaksinimet në qendrat e masive të vaksinimit, në qendrat shëndetësore. Dhe mbi të gjitha, ne akoma vijojmë të jemi në muajin e hapur të vaksinimit masiv. Është e rëndësishme të kuptohet edhe fakti që ky muaj bëhet edhe më i rëndësishëm sepse është një prelud në hapjen e shkollave. Ftojmë të gjithë studentët, po fillojmë nga studentët, pedagogët, arsimtarët, dhe të gjithë personat të cilët e kanë dhe duhen vaksinuar për të mirën e përbashkët, të mos bëjnë asgjë më shumë se sa të marrin kartën e tyre të identitetit dhe të shkojnë pranë një qendre vaksinimi kudo qoftë. Faleminderit. Arma më e mirë për të përballur pandeminë është vaksinimi dhe suria e vaksinimit
është një nga prioritetet që komiteti rekomandon dhe që po zbatohet, dhe vendimet që merren edhe duke u bazuar mbi gjendjen e vaksinimit të popullsisë dhe për vaksinimin, se për ofsi më të mba për vaksinimin do të ftoja këtu profesorin Shbinën për një prezantim të shkurtër. Atëherë, gjatë kësaj jave ka pasur një rritje të vaksinimit në lidhje me dozat e dyta dhe ka pasur, po të shikojmë, nuk e kam slajdin të vaksinimit, ka pasur edhe një përmirësim në mbulesën vaksinale të rrethave të ndryshme, të bashkive të ndryshme. Dhe duhet përmend këtu një bashki të madhe që është bashkia e Durrësit, e cila ka dalë nga e që ne i themi zona e kuqe, që është mbulesa më e ulët, dhe ka dalë në një zonë tjetër e cila tregohet në hartën e cila është treguar këtu. Përsa i përket bashkisë që ka mbulesën vaksinale më të mirë, me një dozë tek 80% dhe me dy doza 68%, është bashkia e Gjirokastrës, pastaj e pasuar nga bashkia e Delvinës, edhe në veri kemi dy bashki të cilat kanë një mbulesë vaksinale mjaft të mirë, që është bashkia e Mirditës edhe bashkia e Pukës, por kësa radhe përveç Durrësit, në veri kemi një përmirësim të mbulesës vaksinale dhe në bashkinë e Tropojës dhe në bashkinë e Pukësit. Pra, hap pas hapi të regojmë që kalojnë me ngjyra të ndryshme që të regojnë rritjen e mbulesës vaksinale. Të ato bashki të cilat ka një bashkëpunim mjaft të mirë të pushtetit lokal, të strukturave të ndryshme, arsimore e të tjera, vaksinimi ecën me ritme më të shpejta, në krahasim me disa bashki të tjera. Nga ana tjetër, ajo që ka bie tre, është që arsimtarët e shkollave të mesme kanë një mbulesë më të mirë vaksinale, për të krahasojmë me edukatorët e kopshteve dhe qerdheve dhe pedagogët e universitetit. Pra, ata me dozë, me dy doza shkojnë deri te 66%, gjë në krahasim me pjesën tjetër e cila është më e ulët. Nga ana tjetër, shfrytëzimi i vaksinës, pra përdorimi i vaksinës, është një indikator që është indikator i performancës së kryerjes së vaksinimit, është pothuajse për të gjitha vaksinat mbi 80%, tregohet edhe këtu, dhe tregon që nuk ka vaksine cilat ketë skaduar në vendin tonë dhe të mos jetë përdorur, përkundrazi çdo vaksinë është përdorur konform të gjitha rregullave dhe dozazhit që përdoren nga vaksina. Pra që rekomandohet. Pra ne nuk kemi humbje të vaksinës, e kemi vazhdojmë ta kemi të punojmë me humbje zero të vaksinës. Gjë që mendoj që është e rëndësishme sepse tregon cilësinë e dhënies së programit të vaksinimit. Është një indikator për të cilin ne si vend jemi dhe vlerësuar nga organizata botërore e shëndetësisë në lidhje me këtë aspekt. Përsa i përket punojësve shëndetësor, kemi një mbulesë vaksinale të lartë, vazhdojmë të kemi një mbulesë vaksinale të lartë, e cila është e rëndësishme dhe tregohet edhe në sistem, por kemi akoma nevojë për një rritje të vaksinimit për të gjitha grup mosha dhe për të arritur deri në shifrat mbi 95% tek të gjitha grup mosha. Faleminderit Silva. Një nga tregusit e curisë së situatës është edhe thirrjet që shkojnë drejt urgjencës kombëtare dhe shërbimin që kjo qendër kombëtare e urgjencës ofron. Për të dhënë një informacion të përmbledhur se si ka ecur gjatë këtyre dy javëve, do ftoja këtu doktor Brataj. Faleminderit. Atëherë siç thanë dhe paraforësit, situata është si një, mund të jemi një plato ku nuk ka rritje, por një ullje të letë të indikatorve, edhe tek qendra kombëtare e urgjencës mjekësore të njësia koordinimit, ne shikojmë që në qofë se në fund gushtit, vidhëm shtatori, kishim rreth 470 vizita në ditë dhe rreth 380 këshillime mjekësore, sot jemi tek rreth 390-400
rreth 280-290 konsulta mjekësore. Në një krahasim me vitin e kaluar shikojmë që nëse në datën 19 shtator ditë kaluar ishin vetëm 153 raste të reja, kishim 178 pacientë në spitale. Me një aktiv 4.930, ndërsa sot jemi me 829 raste ditore gjithmonë të njëjtës datë, 260 të shtruar, por mbi një numër shumë të madh aktivësh që është 12.766. Çfarë ka treguar deri tani situata dhe puna që ne kemi bërë, që mbrojtja nga format e rënda është shumë e mirë, ulja e humjeve të jetës dhe është rritur shumë trajtimi në banesë. Në qoftë se kemi bërë 120 vizita në vetëm misione Covid në 24 orët e fundit, 51 prej tyre janë lënë në banesë, janë trajtuar në banesë. Mendisë këshillimit që sot shikojmë që qytetarët kanë më besim dhe e njohin disi më shumë sëmundjen, ndjekin më shumë këshillimet mjekësore edhe nga njësia koordinimit nga mjekët e njësisë koordinimit, dhe për rastet që ka nevoj shërbet edhe në banesë, shu që kjo ka përmirësuar, si mund themi, situatën, dhe është kuptohet nën kontrol. Faleminderit. Faleminderit. Ndoshta nga treguesit më të rëndësishëm të ecurisë së situatës janë numri i të shtruarve në spital dhe natyrisht gjendja e tyre. Për këtë do të kemi një informacion nga profesori nderuar Kraja. Atëherë në spitalin COVID dhe COVID-3 që sot është Afro. Në spitalin COVID-1 dhe COVID-3, ku shtrohen smurët aktualisht me COVID-19, ndodhen të hospitalizuar 230 pacient në të 9 njësitë kryesore të tij. Kapaciteti është ende i disponushëm, sepse rreth 30% e mundësive të shtrimit, pra kapaciteti për 30% është i lirë ende. Të smurët që janë të shtruar në spitalin tonë vinë kryesisht nga Tirana, Durrësi, Elbasani, po dhe nga rrethe të ndryshme. Grupë moshat e të smurëve janë shumë të larmishme, nga 19 vjeç deri në 89 vjeç. Por në bizotron, grupë mosha 50-65 vjeçare. Interesant është vjet në duke edhe se në këtë fazë ka më shumë raste të grave shtatë zëna që vinë me COVID, një pjesë e cilave janë edhe me forma serioze. Duhet të vënë në duke se rreth 95% e rasteve, si shumë paraqitë dhe si shumë thanë nga kolegët e tjerë, janë të pa vaksinuar. Përsa përket formave klinike, rreth 63% e rasteve paraqesin forma të mesme të rënduara, ose nga komplikacionet e vetë COVID-it, apo të ndërlikuara, të rënduara nga sëmundjet patologjike, kronike që kanë ato, të cilët të rëthyen në rastet tila. 24% afërsisht janë forma të rënda, dhe 13% konsideron forma kritike. Është e mirë të dihet se në CPAP janë 16 veta aktualisht dhe të intubuar janë 13 të smurë. A ka të vaksinuar të cilët janë të infektuar dhe të shtuar në spital? Po, i bie që rreth 0.001% e rasteve tila janë të infektuar dhe shtuar, pra një sasi, një kontingent shumë i vogël. A ka fatalitete nga rastet që janë vaksinuar? Ka, dhe ato janë ende mjaft më të vogël, a i bie afërsisht me të dhënat, të cilët janë të korrigjueshme, sepse janë në varësi të dinamikës së vetë të smundjes, janë praktikisht 0.0006% e tyre. Sa është vdekshmëria në spitalin tonë? Vdekjet mesatarisht ditore luhaten nga 5.1 në 5.4 raste në ditë. Ka që besoj që janë dokumentet seriosë.
Faleminderit profesor. Të re nga SARS-CoV-2 dhe nga COVID-19 preken gjitha moshat dhe natyrisht tashmë sheqarë që preken edhe fëmijët dhe natyrisht edhe në Shqipëri kemi raste të prekjes së fëmijëve dhe që kërkon edhe ndihmë në spital. Për të ditur diçka më shumë për rastin për fëmijët e prekur dhe mënyrën që ata trajtohen do ftoja këtu profesorin Shkullin. Po, edhe tek neve është pasqyruar rritja incidencës rasteve pozitive në këtë val të re të Covidit. Kemi një rritje të ritmit të shtrimeve me fëmijë në forma të mesme dhe të moderuara, por fatmirësisht situata klinike është në kontroll. Fëmijët ranimohen brenda disa ditëve dhe na kanë dhënë mundësi që të mos të kalojmë kapacitetet hospitalore. Aktualisht deri tani ka pasur 360 fëmijë të hospitalizuar që nga fillimi i pandemisë, të cilët kanë rezultuar me komplikacione të ndryshme, por që kanë dalë të shëruar. Fatmirësisht shifrat e fatalitetit mbete në po ato që kemi dhënë edhe vitin e kaluar, pra s'kemi asnjë rast deri tani me komplikacione të rëndësishme post-Covid. Faleminderit. Atëherë ashtu siç u pa nga prezantimet dhe të këtyre indikatorëve, arrim në konkluzionin që situata mbetet këtë javë mbetet relativisht e qëndrueshme. Për të arsye, komiteti mendon që të mos ketë një ndryshim të nivelit të masave që ne kemi deri tani në fuqi dhe që unë po i përsëris. Pra, edhe për këto dy javë, ora policore do të vazhdojë të mbetet ajo që ne kemi rekomanduar, pra nga ora 22 deri në orën 6 të mëngjesit. Do të jetë përdorimi i maskave aty ku ne e kemi rekomanduar do të vazhdojë të jetë i detyrueshëm, sidomos në ambientet e mbyllura, nëpër aeroporte, nëpër transportet publike, nëpër supermarkete, nëpër qendra tregtare e të tjera. Do të vazhdojë të mos lejohet grumbullimi i njerëzve më shumë se sa 50 veta, ndërsa nëse bëhet fjalë për aktivitetet sportive dhe kulturore në ambientet ku ato janë të parashikuara do të realizohen në kapacitete jo më shumë se sa 30% të këtyre ambienteve dhe natyrisht duke respektuar me rigorozitet ato protokolle të cilat janë të rekomanduara nga Instituti i Shëndetit Publik. Njëkohësisht do të vazhdojë njësoj rregulli i hyrjes të qytetarëve të huaj dhe shqiptarë në pikat tona kufitare, në të gjitha pikat tona kufitare, pra do të kërkohet prova e testit, prova e vaksinimit, që tashmë e dimë të gjithë lajmin e mirë të Green Passit, qytetarë shqiptarë mund të udhëtojnë lirisht me Green Passin në vendet ku ai kërkohet. Nëse nuk e kanë certifikatën e vaksinimit, qytetarët e huaj që vinë do të duhet që të paraqesin provën e kalimit të sëmundjes brenda 180 ditëve, ose provën e testit që 48 orë nëse është i testi shpejt dhe 72 orë, deri në 72 orë nëse është bëhet fjalë për PCR që janë të negativizuar. Nësa për rezidentët shqiptarë të cilët hynë në Shqipëri dhe nuk i kanë asnjë nga këto dokumenta, natyrisht është në fuqi vendimi për karantinimin e tyre për 10 ditë. Të nderuar qytetarë, dua të voja të vija edhe një herë në vëmendje rëndësinë që ka vaksinimin dhe për faktin që tashmë jemi në prag të fillimit të vitit të ri shkollor. Dhe shkollat tona janë të gjitha të përgatitura për të zbatuar, për të krijuar nxënësve kushtet për zbatimin e protokolleve anti-Covid dhe natyrisht nxënësit duhet të bashkëpunojnë dhe të zbatojnë në mënyrë rigoroze të protokolle, sidomos mbajtja e maskës është e detyruar për të gjithë nxënësit që janë mbi 12 vjeç, ndërsa ata që janë 19 vjeç, nëse dëshiron ose nëse është dëshira e prindërve, mundet që ta mbajnë. Natyrisht që duhet të respektojnë shumë mirë të gjitha ato rregulla që janë të vendosura në protokollet e hollësishme që janë shpërndar nga Instituti i Shëndetit Publik dhe që shkollat i kanë zbatuar në varësi të këtyre rekomandimeve. Shumë e rëndësishëm është momenti i vaksinimit të personelit arsimor.
Kemi thënë që personeli arsimor do të jetë i vaksinuar deri ditën që do të filloj mësimi, për këtë punë është lënë edhe vaksinimi i hapur. Nëse do të ketë arsimtar ose personel tjetër arsimor që nuk është i vaksinuar, atëherë atyre do të duhet që të provojnë faktin që nuk janë të infektuar nëpërmjet dokumentit të PCR-s të negativizuar, i cila do t'i kërkohet që të jetë paraqitur çdo javë. Për sa i përket vaksinimit të personelit mjekësor, të personelit të studentëve, do të vazhdoj të jetë vaksinimi i hapur dhe këtë, prandaj ju bëjmë thirrje të gjithë atyre që akoma nuk e kanë bërë të rendin shpejt drejt qendrave të vaksinimit, siç e tha dhe Albana, vetëm me kartën e tyre të identitetit dhe ta bëjnë atë në menjëherë. Për të lehtësuar lëvizjen ndërkufitare të qytetarëve shqiptar, dhe ku dihet që një nga testet që kërkohet është ai i testit të shpejtë, të gjitha laboratoret private, të cilat kanë bërë deri tani testin PCR, mund të fillojnë të bëjnë edhe testin e shpejtë, duke përdorur padyshim ato testet të shpejta, të cilat përmbushin kriteret e përcaktuara nga Agjencia Kombëtare e Banave dhe Pajisjeve Mjekësore. Ju falinderit. A pyetje nga të pranishme gazetar, ne jemi këtu për të përgjigjur. Ejgina Korbi, televizioni ABC. Një pyetje për doktoresh Silva. Është thënë tashmë se Delta po thyen edhe imunitetin natyror, por dhe atë artificial. Në totalin e personave të infektuar, sa kemi persona që e kanë kaluar së mundjen dhe janë reinfektuar, dhe sa të tjerë kemi të vaksinuar dhe që po e kalojnë apo janë infektuar sërish. Ndërkohë që për doktor Krajon, aktualisht sa persona me dy doza të vaksinuar i kemi në spital dhe pse kemi humbje jetësh tek ata që e kanë marrë tashmë vaksinën. Ndërkohë dhe një pyetje ndoshta për doktoresh Mira. Akademia e Shkencave ka rekomanduar vaksinimin me një dozë të tretë për personat mbi 65 vjeç. Ndërkohë që ka rekomanduar gjithashtu edhe vaksinimin e fëmijëve mbi 12 vjeç, për ata që nuk e kanë kaluar sëmundjen, por që kanë edhe probleme të tjera shëndetësore. A e keni diskutuar këtë dhe çfarë keni vendosur? Faleminderit. Incidenca e rasteve të cilët janë vaksinuar dhe kalojnë sëmundjen, pavarësisht që janë shtruar apo jo në spital, është 22 herë më e ulët në krahasim me incidencën e rasteve të cilët nuk janë vaksinuar. Gjë e cila që të regon vlerën që ka vaksinimi. Nuk po themi që Delta thyen vaksinimin. Delta përhapet më shpejt dhe si t'il kërgon një mbules më të lartë vaksinale. Ajo që ka dim dhe që ka rëndësi më të madhe është që vaksina të mbron jo vetëm ndaj infeksione, po të mbron kryesisht ndaj formave të rënda të smundjes dhe shtrimit në spital. Pra, ky është suksesi vaksinës. Fakti që në të dhëna tona javore, nuk po flasë për dhëna të përgjishme, por çdo javë ne shikojmë që incidenca e smundjes është shumë më tepër e lartë të ata që janë të pa vaksinuar, pra duke matur 20-30 herë më e lartë, tregon që efektin e vaksinave. Dhe Shqipëria ka një rëndësi në këtë moment, sepse ka një konglomerat me vaksinash, pra përdor vaksina të ndryshme. Dhe këtu flasim për të gjitha llojet e vaksinave, që për Pfizer, që për vaksinën kineze, AstraZeneca, apo vaksinën gam COVID, vaksinën Sputnik. Atëherë, në lidhje me rekomandimin e Akademisë së Shkencave për bërjen e dozës së tretë të vaksinës dhe asaj të bërjes së vaksinës tek fëmijët, do të dua të sqaroj opinionin publik që vendimi për bërjen e vaksinave jepet nga Komiteti i Ekspertëve të Vaksinimit, i cili është një komitet permanent që funksionon pranë Ministrisë së Shëndetësisë dhe që merr vendimet dhe jep rekomandimet
për të gjitha llojet e vaksinave, për të gjithë kalendarin e vaksinimit, për bërjen për cilat vaksina duhet bërë të detyruar dhe në çfarë kohë duhet të bëhen ato. Pra, vendimi është një vendim i Komitetit të Ekspertëve të Vaksinimit, i cili deri tani nuk e ka prezantuar një vendim të tillë. Natyrisht që bërja e dozës së tretë dhe bërja e dozës së fillimit të vaksinimit të fëmijëve është një është diçka që po bëhet në disa vende të botës, por jo në të gjitha, sepse siç ka argumentat për ta bërë, për sqarë opinionin publik, ka dhe argumenta për mos ta bërë. Prandaj, dhe aq më tepër kur për ta bërë dhe kur për ta bërë, cilat grup mosha dhe kur për ta bërë. Pra, janë disa vendime të kujdesshme që duhen marrë nga njerëzit ekspert të kësaj fushe. Në një kohë që studimi i akademisë, që të cilëm duhet të falenderoj për kontributin që ka dhënë dhe sidomos për studimin që paraqiti, ishte një studim që bazohej në gjetjen në seroprevalencën, pra në gjendjen e antitrupave në popullsi, dhe nuk ka lidhje direkt, nuk është një konkluzion që ka dalë nga i studim, është një rekomandim, por jo konkluzion i mbështetur në atë studim që është paraqitur. Faleminderit. Dy pyetjeve të bëra në drejtimin tim, mund t'i përgjigjem shumë. Parës, rreth 85% ati kontingenti, 5%, pra 5% e rasteve që janë shtruar tek neve, janë të vaksinuar. 95% janë pa vaksinuar. Ta një pyetja ishte, pse këto 5% këtë kontingent është i smurë? 85% janë raste, 85% e këti 5% janë raste që janë vaksinuar jo plotësisht. Dërsa, 15% janë raste që kanë bërë 2 vaksinë. Dhe nuk është një vaksin e veçantë ajo që ka qenë në para prake në raste tjela që kanë përmënduar kjo. Nëse cilën vaksin ka pasur raste dhe infektu shmërive. Pyetja e dytë është, kjo është fenomen që ndodhë në tërë botën, në të gjithë racat njërzore, të gjithë kontinentet, nuk është një ngjarje e veçantë që ndodhë në Shqipëri. Është i pranuar, shpjegohet me arsye të ndryshme. Fatalitetet e rasteve që janë vaksinuar, kuptohet që ato që janë vaksinuar pjesërisht, nuk kanë arritur nivelin mbrojtës të duhur dhe sigurisht që do të hanë virusin në, dhe mund të hanë edhe keqë, si ndodhë shumë rrallë. Problemi është rastet që kanë përfunduar në vdekje, pra fatalitetet, pse u ndodhë këtyre. Dihetë, e kanë thënë disa antarë të komitetit në prezantime të ndryshme, në mbledhje të ndryshme, por edhe në tëtë botën është mëse e njohur që asnjë vaksin nuk arrin të realizojë një mbrojtje 100% të kontingentit me të cilën vaksinohet. Këtu janë arsye të ndryshme edhe të realizimit të llojit të vaksinës, nuk ka vaksin që mbron 100% të rasteve, por ka të bëj shumë dhe reaktiviteti i organizmit plus faktor të ndryshëm që lidhen me këtë personin. Në rastet tona, ne kemi vënë në dukje se kanë qenë kryesisht raste të vaksinuar me 2 vaksina për me smundje patologjike të ndryshme, të cilët në këtë periud të jetës të tyre fatkesish ishin thyrë të kompensuar dhe vdekja ishte në një pjesë të rasteve edhe mikste dhe nga faktorët ekstra SARS-CoV-2. Por, në rast të tjera, mund të themi që mund të takonin pikrish këtyre subjekteve cilët nuk i zuri vaksina si shduhej. Është se vaksina si ajtidani, që e mbjellë me kujdes, me kushtet mira, por jo të gjithë fedanet që mbjellën, do të lullëzojnë, do të bërënë. E treta janë dhe faktorër genetik, faktor imunitar, me faktor genetik, si reagon organizmi. Kështu që këto tre faktorë, janë ata që kanë quar në mendojmë neve që janë edhe shëtë logjikshme
që janë këta faktorë që kanë çuar në vdekje. Dhe thashë dhe njerë që vdekshmëria në tjela raste, profesor Silva e tha që është 25 herë më atë, po në ato shifra tona të cilët janë shumë dinamike, janë të vogla, është vdekshmëria, është 0.0006 e të vaksinuar, për 100 të vaksinuar. Pra një shifër shumë e vogla. Konkluzioni është kjo që nuk duhet të trëmbemi se po vdesin edhe në vdesin edhe raste që janë të vaksinuar. Këto raste janë jashtëzakonisht të rralla dhe nuk ulin absolutisht as fakt lërën jetë shpëtuese të vaksinës, vaksinat të ndryshme të anti-Covid. Besoj. Ornella Joti, gazetare nga 2CNN. Ndoshta një pyetje për drejtuesit e Institutit të Shëndetit Publik. Vaksinimi detyruar apo siç njihet ndryshe, vaksinimi me afate për kategoritë të caktuara siç janë studentët, mësuesit, po çon drejt blerjes së kartonit të vaksinës dhe hyrjes përmes blerjes, le themi, edhe në portalin e-Albania. Si do të ndalni këtë fenomen pasi referuar edhe të dhënave nga policia e shtetit, blerja e kartonit të vaksinës duke mos e bërë vaksinën varion nga 100 deri në 200 euro. Ndërkohë kemi të dhëna që persona të shtruar në spital, që rezultojnë zyrtarisht me vaksinë, por që në fakt nuk e kanë bërë, mund të kenë humbur jetën apo janë raste të rënda në spital, kemi një hetim të tillë? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Sipas besoj që Instituti i Shëndetit Publik nuk ka në detyrat e veta funksionale ndjekjen e rasteve, në këtë rast do të thosha kriminale, të mos kryerjes së vaksinës e marrjes së një dokumenti. Pra, si me as struktur e me këtë lloj kapaciteti funksional, e absolutisht nuk kemi struktura për të ndjekur. Spari, distancohemi, dhe kjo është shumë e rëndësishme, gjithë, jo vetëm Instituti i Shëndetit Publik, po gjithë ekspertët të shëndetësisë, dhe ata që kanë mbaruar dje Fakultetin e Mjekësisë, së bashku me të gjithë të tjerët, ne distancohemi nga këto akte. Së pari, dy janë dëmet, ndikojnë direkt në shëndetin e popullatës, dhe ligji smundjeve infektive ka mirë të përcaktuar se çfarë ndodh në këto raste dhe cilat janë reperkusionet ose masat që duhet merren. Së dyti, e rëndësishme është që pavarësisht çmimit 100 ose 200 euro, ne nuk kemi asnjë mënyrë për ta ndjekur këtë gjë, por unë besoj që me një përgjigje unë ju ktheva përgjigje për të dyja shqetësimet që ju ngritët, tash është për mua është kriminale, ne distancohemi, pa diskutim që nëse autoritetet do na kërkojnë të mbështesim me çmimin e këtyre rasteve, do të jemi aty për ta bërë pas një lloj hezitimi. Pyetja tjetër, përsa i përket vdekjeve në spitale, do të me gjithë dashurinë dhe respektin e jashtëzakonshëm që unë kam, jo vetëm për median, por dhe ju që na ndiqni dhe që na mbani në këmbë me pyetjet tuaja që mbase ne sa shkojmë më, ka disa element në kohën që ne kalojmë, të cilat janë hipotetike deri në dashurinë, unë do thosha në marrëzi. Pra, sot e rëndësishme është që ne, së pari të jemi të qartë, sa kemi të vaksinuar, të cilët kanë pësuar një rëndim të gjendjes të tyre, fatkesisht një fatalitet, dhe është te edhe pa mundur në kohë pandemie, sa do i dedikuar të jesh, të kesh mundësin që të gjesh në të gjithë këtë gjë, nëse ndo njëri prej atyre i cili pësoj një fatalitet, kishtë bërë gjoja vaksin. Dekor? Atëre, nëse nuk ka pyetje tjetër, më lejoni të rikujtoj edhe një herë masat. Si që thash, ora policore do të vazhdoj të mbetet e njojt, pra nga ora 23 deri në orën 6 të mëngjesit. Maska do të vazhdojnë që të mbajnë në ambientet ku ato janë të rekomanduara, si që thash, në supermarkete, në transportin publik, në për aeroporte. Të kemi kujdes në fillimin e shkollës, lëvizja në kufi do të bëhet përsëri në bazë të njëjtave rekomandime të cilat janë dhënë më përpara,
dhe më lejoni që të tërheqë edhe një herë vëmendjen për të rendur drejt qendrave të vaksinimit për të gjithë popullsinë, por sidomos brenda afatit të caktuar të personelit shëndetësor, të personelit arsimtar dhe njëkohësisht edhe të studentëve të cilët edhe ata në fillim të tetorit do të shkojnë në bankat e shkollës. Ju faleminderit.